Nga eksperiencat, edhe politika amerikane, edhe ndërkombëtare, edhe në shtetet e tjera, demokracia dhe shteti i drejtës nuk eksportohet, sigurisht ndikojnë, por ka të bëjë me një ndërgjegjësim të qytetarëve ose të popullit, se nuk e di, stadi qytetarie është shumë i lartë të popullit, dhe ka të bëjë me kulturën e popullit për të kundërshtuar të keqen. Unë mendoj, ndoshta e kam gabim, që ne si popull pajtohemi më shumë kollaj me të keqen. Jo me të keqen, po, shiko. Ne kemi historikisht. Kemi 2-3 probleme kulturore. Edhe kjo, kjo vjen dhe për shkak se shoqëria civile, dhe ju keni qenë shoqëri civile, grupet e shoqërive civile nuk kanë luajtur ndonjë rol. Në të kundërt, shumë grupe të shoqërive civile janë përdor për të pasuruar dhe për agjendat e veta dhe pastaj janë bërë pjesë e kësaj politike e cila na ka sjellë deri këtu. Hape një temë shumë interesante. Pra, këtu jap të drejtë Ramës. Ne kemi një shoqëri civile të vdekur. Ne se edhe kjo politikë kemi sot, është rezultat i këtij populli. Shiko, populli drejtohet nga elitat. Ajo që ka ndodhur në Shqipëri është korruptimi i elitave. Për shembull, ti përmend shoqërinë civile. Çfarë ndodh me shoqërinë civile shqiptare? Në çdo vend tjetër, shoqëria civile vjen nga poshtë lart. Pra, njerëzit bëhen bashkë. Shoqata e peshkatarëve, ose gjuetarëve. Mblidhen bashkë, paguajnë kuota, mbledhin paratë, zgjidhin një njeri që t'i provojë. Nëse ai ja sjell martunës e heqin vend një tjetër. Dhe kështu që është gjithkohës kjo accountability. Pra kushdo që zgjidhet në krye të shoqatës punon për jep llogari anëtarëve që paguajnë kuotat. Çfarë ndodhi në Shqipëri? Bashkimia profesionale u kthy në sindikata dhe u dha pasuri. I tha qëllimisht ajo, me idenë që t'i fuqizojmë. Çfarë bën ata? Ata që ishin në krye të sindikata. Morën kampet e punëtorëve, morën bën lekat që duheshin anëtarë aty. Se anëtari i kërkonte llogari, thoshte çfarë bëjmë me hotelin, çfarë bëjmë me pasurinë këtu, çfarë bëjmë me pasurinë atje. Atëherë dal ngadalë ne kishim vetëm elita të shoqërisë civile pa anëtar. E njëjta gjë ndodhi me shoqatat. Pra, shoqata pa anëtar, shoqata vetëm me bord drejtues, të cilët merrnin fondet ndihmat që vinin nga ndërkombëtarët për të krijuar shoqërinë civile shqiptare, merrnin lekët dhe s'kishin anëtar. Dhe unë nuk njoh shoqata që jetonin me kuotat e anëtarëve. Pjesa më e madhe jetonin me lekë nga lart poshtë. Dhe po fillojnë lekët nga lart poshtë, s'ka nevojë për ata poshtë. Dhe pas patë nevojë për ata poshtë, nuk jemi më shoqëri civile. Pra nuk jemi një grup interesi që të mbrosh interesat e caktuara. Kjo vjen dhe për faktin që këtu interesat janë parapolitike, janë tribale. Pra interesat në Shqipëri artikulohen përmes fisit, nuk artikulohen përmes grupit interesi.